Tre dit pasi është larguar nga detyra kontroli lartë i shtetit ka kalzuar në prokurorish drejtorin portual në Durrës me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Pas një auditimi të realizuar për periudhën 1.11.2013 deri në 34.2016, KLSH ka konstatuar një sërshkeljesh të cilat në total i kanë shkaktuar bugjetit të shtetit, një dëm ekonomik prej 217.122 milion lekësh. Shkelje dhe abuzimet janë konstatuar në fushën e investimeve, në prokurimet e bëra nga ky institucion në shitjen dhe dhënien me koncesion të pasurive, në nivelin e shpenzimeve si dhe në dhënien e pagave apo të shpërblimeve. Vetëm si rezultati mos përmbushjes së detyrimeve koncesionare për investime, buxheti të shtetit i është shkaktuar një dëm prej 6.6 miliard lekësh. Nisur nga këto abuzime, KLSH ka rekomanduar edhe 50 masa organizative, 35 masa për shpërblim dëmit dhe 21 masa disiplinore. Nga auditimi rezultuan gjithashtu një sërshkeljesh të dispozitave ligjore nën ligjore, edhe me procesin e shkarkimit, depozitimit dhe evadimit të tubacioneve, materialeve të nevojshme, si dhe makinerive të projektit TAP për të cilën është kontraktuar një kompani, ndërkohë që ligji detyron portin për realizimin e këtij procesi.